thonë që dhëna sa më shumë të ri, pa u pi, pa u konsumu, e fshehur dikum tër, aq më mirë bëhet, aq më shijshme. Edhe unë do të thoja, sa më shumë që kalojnë vitet për grupin Gazë Maraz, për Qazimin edhe Gacin, aq më të mrekullueshëm, aq më të shijshëm, aq më të lezetshëm, aq më rinor janë grupi Gazë Maraz. Gaci edhe Qazimi. Unë e Gaci këna morë një iniciativë që s'kanë mujtë me i bërë politikantë, pa unë e Gaci e bëjmë. Na dëna me futë Shqipninë në Europë. Që e ku këna Shqipninë? A Gaci? I du është. Pa, që e ku këna dhe Europën? Nuk ka fërtë mire, e këna lënë si me kry poshtë, duke se ka. Se i me kry për vjetë. Ne me që... Ashtu. Edhe, ashe Europa e madhe, Shqipëria ma vogël, dëna më mundu me futë Shqipninë në Europë. Pa nuk hinë mërë, Qazim? Nuk hinë. Se nuk hinë marë? Që di unë, he, me rruti me te i herën, mu ishme... Kusht nuk në gjenë i herë? A nuk në gjenë Europa, a nuk në gjenë Shqipënia? Jo, nuk në gjenë, nuk në gjenë... Kje nuk në gjenë? Jo, kje... Së basi dhe herë këtej... Hajdi herë, poli herë... Europë! Hajdi me më vërnes! Na frena me më vërnes! Dhe në që thotë atë tjetë, na frena! Që thotë? He, që thotë, që thotë? Nuk marrë vesh në botë të që qeflet. Ti, a i fole Shqip, a i fole nërsh? I fole Shqip. Masu, a din anglisht? A, po. Fole mori her anglisht. Ewa! We like to in with you. Ewa! Do you understand me or not? Nduket se jetu ja fut këtë. Not that. Qa tha, qa tha? Ja, that. Ja? I kam vu, thot, dëbëllet kusht e se keni bletësu, thot. Ashtë një se kena bletësu? Pa. Sa fletë, ma. Malen, mas jatë Shqipëni një herë. Këllë këtë, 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 këllë A thua... Kja me se rëbër frimër! A thua smur më? Kja smur më! A smur kja? He, një jeti ka cikër! A smur më? E, pasha... Kja ka smur më? Banja i zhelpon një aty në prapanit zihër. Kume ja bo? Një aty ka Elbasoni, a ka kavoja dikun një aty. Një aty. E bëllë të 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 lumët. E bëllë, he, se ishrolla ka... Si duke tash? A, duke sigur i fije pak ma mirë mërë, pak. Ma mirë? Ma mirë, hajdi herë. Ma moj, gac, t'ja them dhe fjallë, bro. Hajt më thuj e i herë. Se ja kam pa thonë dikur, po, dhe me ja thonë prap. Hajt i herë, thuj. Unë pra këtu peni si brimen, e t'ma dhe pe kam limen. Lim për ty e non Shqipni, që smujtë në Europë me hi. Europa jashtë në zori, se këtu lizin beban hori mëraj, haaa! Zotit fër soft, urdhe, i urdhe t'i nga. Lega s'le. Shqipëri o morinon, një dy fjallë du me t'i thanë për disa njët jenë tiran, pa i spekam fjallën për të thanë, që njënën anë thrasin nënë, e ta fusin djetëron, mërej, heee! Zotit dhosht kivet, mërë që e herë. Ma vonë, gac. Ajtë ma vonë, mirë. Na shifele i herë, gac, a thua është ma mirë, tash. He, që duket? Dishka ma mirë. Ma mirë? Pa, dija, nuk në ka kuptu të në Shqipnia, pe kaloj me t'jugut, tash. Hajtë i herë, kaloj me t'jugut, kaloj me t'jugut. Po shë zotë nën po të bëjbeje si nuk doli burë këtë dhe, për si modhi Skanderbeje, me të prej para si Rufeje, me të prej para si Harusha, në përmale në përfusha, po të ndullin Karabusha. Me të prej para si Rufeje, në përmale në përfusha, po të ndullin Karabusha. Ah, maj nën ti nën e shkrete, lekt në gjep ty nuk ka mete, sa shumë nën ty pot mund nënë,
ky shkreti korrupsion se ke ken një zoje urte, për ke pas fatin e shkurte. Spërin kush pati fut durte. Talum shagac, se ke ken një zoje urte, për ke pas fatin e shkurte. Spërin kush pati fut durte. Ha? Ma mirë, mar. Ma mirë, e? Ma mirë, mar. Ja. Ja, mar, tash është ma mirë. Tash, basi dhe Europit tej, kja në regull krejt, si dhe Europit, si dhe Europit, se kjo ne i ka foje. Ne i ka foje dhe Europa, mirë. Adhe kësaj pa i knujim me këngë të ratë veriut. Hajt. Ma muaj me shifteni i herë. Hajt i herë. Europa, homore, po që të bishta. Ting, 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 ting. O është një ështu mëre, o si i ka thonë fishta. Ting, ting, ting. O 12 kushte, na i ka vu me dete. Tring, tring, tring. O e me ne more, o kuin po e qete. Tring, tring, tring. O ne diftone. O e nuk ne ne more i he. Prejte e qa thot? Qa thot? Nuk i kene faj. A si pik faj, thot, se jau ka mun. Ashtu, e? Pa kush? Fajn, thot, jau kan politikan tu, i thot. Ja mun. Ata e kan fajn. Bile mas mëshani, thot, mas mëshani, pa më kërkoni të falun. Ashtu? Pra ne i gasi duhet me i kërku Europës të falun. Nuk i kërkoj. Na falo Europë, me ne e këtë kot, se me këta batakqi, tek tis mund na me hi, na falo Amerikë, se me